Mi kthehemi në studion, betemi tek politika. Unë kam lidhje të drejtë për drejtë zotin Flamur Noka nga Selia e Partisë Demokratike. Zotin Noka, shumë faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Po nis diskutimin nga zhvillimet e një dite më parë, pam zotin Gazmend Bardhi të vinte në PD për herë të parë dhe po themi pjesëtar të tjerë të këtij grupimi. Është inkurajuese kjo për bashkimin opozitës? Pa diskutim, demokratët e kanë kërkuar prej kohësh bashkimin dhe bashkimi më në fund erdhi. Ajo çfarë ndodhi dje është një augur i jashtëzakonisht shumë i mirë për Partinë Demokratike dhe për opozitën. Një Parti Demokratike e bashkuar është më e fortë, është edhe një parti fituese. Ndaj startimi i këtij bashkimi ka dhënë mesazhin më të madh tek shoqëria shqiptare që më në fund kjo forcë politike do të ringrihet dhe do të përballet me këtë regjim për t'i dhënë shpresë shqiptarëve dhe për t'i dhënë një Shqipëri më të mirë siç e shqiptarët e meritojnë. Tashmë jemi të gjithë të qartë që shqiptarët nuk meritojnë një Shqipëri që qeveriset nga një regjim dhe që qeveriset nga Mekoni Gali apo qeveriset nga inceneratorët, qeveriset nga afera e koncesioneve, afera e portit Durrësit, pra që qeveriset nga krimi, nga korrupsioni dhe nga mafia. Shqiptarët meritojnë një Shqipëri që prosperon. Dhe këtë do t'ju ofroj Partia Demokratike tashmë e bashkuar. Okay, Gazmend Bardhi e braktisi pretendimin e tij për të qenë sekretari i përgjithshëm, postin që ju e mbani? Pra, si është bërë ky bashkim? Bashkimi është bërë pa asnjë kondicionim dhe pa asnjë supozim, pa asnjë hamendsim. Është bashkim vullnetësh lira të gjithë demokratëve, të gjithë përfaqësuesve të popullit opozitar me një qëllim të vetëm dhe me një kaos të vetme. Të përballemi me këtë regjim, ta rrëzojmë këtë regjim dhe të japim frymë dhe shpresë Shqipërisë. Çështje karrigesh, çështje këndvështrimesh mediatike të dalin nga kuzhina e regjimit nuk i interesojnë asnjërit nga deputetët e Partisë Demokratike apo asnjë demokrati. E rëndësishme është që jemi bashkë. Ai është një nga personalitetet kryesore të Partisë Demokratike dhe të opozitës. Sot dhe të gjithë së bashku do të vijemi përballë këtij regjimi për ta gjunjëzuar, për ta mundur dhe për të prirë aksionin ton opozitar. Okej, meqense bëra unë pyetjen, deklarata ka dalë nga goja e Gazmend Bardhit më herët, po dakord, me që e quani nga kuzhina. Tashmë, Joy, të lutem, tashmë po flas për aksionin opozitar, tashmë jo vetëm në parlament, por tashmë edhe në bazë në të gjithë territorin e Shqipërisë. Ok, në rregull, çfarë do të presim nga protesta e 20 shkurtit? Protesta e datës 5 shkurt ishte ajo që i ka dridhi qeverinë, regjimin, që i futi i kalli datën Edi Ramës. Protesta e datës 20 do të jetë vërshim i një energjie qytetare nga gjithë Shqipëria, do të jetë vërshim i shpresës, do të jetë vërshim i mlefit dhe i dufit të shqiptarëve ndaj narkoregjimit, do të jetë vërshim i njerëzve të lirë që kërkojnë në një Shqipëri ndryshe, kërkojnë një Shqipëri ku vota e lirë të shenjtrohet dhe që bandat, krimi dhe trafiku të mos pushtetrojnë në këtë vend. Pra, data 20 do jetë një ditë e shënuar për demokraci shqiptare. Do të jetë një ditë ku demokracia do të buzqesh dhe do t'i themi shqiptarëve se jemi këtu për ta mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur pluralizmin dhe për të mbrojtur Shqipërinë, të cilat po i rrokullisin në hone të errëta Edi Rama dhe regjimi i tij. Ndërkohë, zoti Noka, si do të jetë prezent zoti Berisha? Është folur për mundësinë e një përshëndetje përmes videomesazhi ose videokonferencës, sido që ta quajmë, ka pikë pyetje nëse ai mund të thyej edhe masën e arrestit shtëpiak dhe të bëjë surprizën e kemi parë
diçka të tillë, për shembull, mua më kujtohet viti 2015 me Albin Kurtin që sfidoi një kërkesë për arrestimin e tij. Pra, pikpyetja është kjo, si do të jetë prezent Berisha? Gjoj, këto janë çështje të brendshme tonat. Një gjë duhet të keni qartë dhe ja përcjell çdo demokrati dhe çdo shqiptari në çdo cep të vendit. Sali Berisha është kreu i Partisë Demokratike, ai do të drejtojë gjithçka në këtë forcë politike. Ndaj edhe atë ditë Sali Berisha do të drejtojë protestën dhe do të jetë kreu i Partisë Demokratike dhe i gjithçka që kjo forcë politike ka arritur deri tani dhe do të arrijë edhe më tepër. Por a mund ta thoni diçka më tepër se kuptoj që padyshim ekskluziviteti mbetet Berishës dhe juve për ta përzgjedhur formën e tij. Mund të kemi surprizat, pak të më thuaj kaq. Partia Demokratike ka ngritur një grup pune që po merret me organizimin e atij eventi. Unë nuk preferoj të hyj në detaje. Unë preferoj të hyj në të merrem vetëm me aspektin politik. Mirë, merrem me aspektin politik. Është diskutuar për ndarjen e përgjegjësive për deputetët sipas zonave. Ka ndodhur diçka e tillë? Mund na thoni se cili deputet do të përgjigjet për X ose Y zonë? Shiko, që deputetët përgjithsisht janë të ndarë, kanë qenë të ndarë në zonat e tyre zgjedhore. Pra, çdo deputet në zonën e tij zgjedhore. Duke qenë se Tirana është qarku më i madh dhe Tirana është vendi ku pritet që të vërshojë e gjithë ajo energji njerëzore në bulevard, fokusi ynë kryesor është tek Tirana. Pra kemi përqendruar të gjithë fokusin tek Tirana. Pra ka një ndarje. Domethënë edhe gjithë forcat, po edhe gjithë forcat forcat tona tek Tirana. Grupet e punës janë përforcuar në Tiranë, edhe me deputet, me antar kryesie, me antar të këshillit kombëtar, sigurisht deputetët që janë të gjithë edhe në zonat e tyre, po kryesisht Tiranë, mund t'ju them që ...20% e deputetëve të grupit parlamentar janë të atashuar vetëm në bashkinë e Tiranës. Ok, pra vëmendja kryesore do të jetë tek Tirana. Po. Ok, zonë Noga, kemi parë dhe i njoftim tjetër që për Gazmen Bardin, për Gjek Markaj, në shumë personajet tjerë, do të ketë mundësi që të funksionojnë në selin e PD-së. Do të jenë grupet përbashkëta punë me ta, apo do të kenë ndonjë lloj pavarësie në bindje të tyre që ndajnë nga ju në element të caktuar? Shiko, e bukura e Partisë Demokratike ka qëndruar gjithmonë te diversiteti i mendimeve dhe i qëndrimeve rreth apo ideve të ndryshme rreth çështjeve të ndryshme. Dhe ne na bashkon një gjë, jemi të gjithë demokrat, jemi të gjithë kundër këtij regjimi, kauza dhe qëllimi ynë janë gjithçka për ne. Pra, këtë bukuri e ka patur dhe e ka Partia Demokratike, ndryshe nga partia në pushtet, Rilindja, e cila është një forcë që nuk ka zë të lirë, nuk ka fjalë të lirë, nuk ka demokraci, atje diktohet gjithçka, një lloj si në diktatura. Prandaj, një nga vlerat e shtuara ja njohim vetes që e kemi si forcë politike. Grupet janë, nuk ka grupet të ndara, jemi mbledhur dhe kemi diskutuar dje gjatë dhe kemi vendosur grupet e punës në çdo qark. Pra unë thash, në çdo qark janë të inkorporuar brenda grupeve të punës, sigurisht antarët e kryesisë, krahas drejtuesve të politik, antarët e kryesisë, antarët e kshillimtarë dhe sigurisht deputetët. Mund t'ju them që në Tiranë ka, siç e thash, një përqendrim të madh forcash, ku janë deputetët, krahas atyre që janë të Tiranë, janë edhe deputetë të tjerë të angazhuar. Për shembull, mund t'ju them që
Agron Gjekmarkaj është me angazhim kryesisht në Tiranë, Tritan Shehu me angazhim në Tiranë, Dhurata Qupi, Edi Paloka, Albana Vokshi nga deputetët, po Lefter Gështenja në Tiranë, Gjelal Mziu, Kras Qarku Dibrës në Tiranë, Kras Isuf Qela, Aslan Dogjani në Tiranë, Petrit Doda në Tiranë, sigurisht unë dhe Zoti Bardhi po ashtu në Tiranë, edhe Zoti Boqi, Kras Elbasanit, do të angazhohet si në kryetari partisë në Tiranë, gjithë antarët e kryesisë, drejtuesi politik Zoti Paloka, po si që thash, drejtuesi politik Zoti Kliqi, Aldo Bumqi, Ivi Kaso, Eno Bozdo, Evimi Neroli, Josefina Topalli, Kras Jakut Leshës në Tiranë, pra po të vazhdojmë, mund t'ju them që përqendrimi ma forcash në Tiranë. Në Tiranë, Zoti Noka, nuk do të ketë floks nga rrethet? Do të ketë, pa diskutim, pra edhe në rrethe kemi ne. Të gjithë grupet e punës i kemi në rrethe, ka grupi Bars Pahia, si të thashë në Tiranë, grupi Qaku i Shkodrës ka drejtuesit politik, ka dhe deputetet që të meren, sigurisht Qaku i Lezhës ka tre deputet që së bashku me kryetarët e degëve që do të meren me angazhimin e gjitha forcave për pjesëmarrje në protest, pra Tomorali Zoti është një nga personalitetet që do angazhohet kryesisht në Tiranë, Qaku i Vlorës, po marë shumë, ka drejtusin politik Zotin Leskaj dhe deputetet Zonja Zhupa dhe dhirë që po angazhohen me pjesmarin e demokratve dhe protestuazve të Qaku i Vlorës në Tiranë, Qaku i Gjirokastës gjithashtu, Qaku i Fierit ka drejtusin dhe deputetet që do të meren me protestën, po, Qaku Korçës gjithashtu, pra në çdo qak ne kemi drejtuesit politik, grupet e punës, por Tirana ngelet kryesorja në punën tonë, në fokusin tonë, në angazhimin tonë, dhe ne shpresojmë dhe jemi besim plot nga puna që po zhvillohet në teren, nga kontaktet që kemi, që qytetarët e Tiranës me datë 20 ditën e martë do të vëshojnë lumë drejt bulevardit dëshmorët e kombit në ora 17:30. Beko, Zoti Noka, tjetë mund të thoni diçka për formatin e protestës, ka qenë edhe kjo një pyetje, përveç pranisës e Jotë Berishës. Unë e çmoj shumë kuriozitetin për një ngjarje të tillë të opozitës, por janë detaje teknike për cilat unë nuk jam marrë, e the përsërisë nuk jam marrë, ka një grup pune që po merret. Mirë, dakord. Në raport me qendresën në parlament, do të ketë forma të tjera të rezistencës, ngujimi ose greva? Sigurisht që është diskutuar në grupin parlamentar për post alternimit është diskutuar edhe përshkazimi. Përshkazimi është duke u trajtuar dhe sigurisht që do të ndodhë një përshkazim. Pas datës 20, ne do të kemi një përshkazim edhe të BTS në parlament, po edhe të BTS në teren. Pse? Sepse demokracia dhe liria janë dhënuar dhe janë rëmbyer. Një gjë dihet botërisht, demokracinë dhe lirinë askush nuk ta dhuron. Ajo vetëm fitohet. Dhe ndër deputetët e Partisë Demokratike dhe ndër demokratët dhe opozitarët në përgjithësi në gjithë Shqipërinë, kjo do jetë motoja. Oso do kur, sepse demokracia dhe liria fitohen dhe nuk dhurohen. Dhe ne për të fituar atë demokraci që na është rrëmbyer dhe atë liri që na është rrëmbyer nga ky narkoregjim, ne do bëjmë gjithçka. Në parlament, por edhe jashtë parlamentit. Oke, Zoti Noka, do tjetë Ilir Meta dhe partia e Lirisë në protest, keni koordinuar me ta? Absolutisht, jemi në koordinim me të gjithë aleatët tanë opozitarë. Aleati kryesor, pa asë më të voglin diskutim, është partia Lirisë, janë edhe parti tjera opozitare, parti parlamentare dhe jo parlamentare, të gjithë së bashku do të kryojmë një grupim që
nga vajtë se si do të quajmë, që kemi definuar akoma a front, a federat, a konfederat, apo çfarë do, pa e gjithë opozita do tjetë në protest. Okay, të gjithë bashkë, të gjithë bashkë kundër nga korrigjimit. Do tjetë kjo rruga drejtë zgjedhjeve të ardhshme, dhe një pyetje se i takon një deklarate të zotit Meta, ku i fundit ka lënë të nënkuptohet se as ai as Berisha s'mund të jenë kandidat për kryeministër. E shihni të drejtë të deklarata, për keni kundërshtit tuaja? E bukura e Partisë Demokratike dhe koalicionit ton e thash i parë është se ne jemi të bashkuar në diversitet. Pra, ne kemi ide të ndryshme, mund kemi mendime të ndryshme, por ajo që është thelbi që na bashkon është qasja jonë për lirinë, demokracinë, qasja jonë ndaj për të luftuar këtë narkoregjim dhe për të dhënë shpresë shqiptarëve. Kjo është e bukura e edhe Partisë Demokratike edhe koalicionit tonë. Okay, diversiteti. Dhe një pyetje fundit, keni komunikuar me Berishën dhe cili është mesazhi i tij për protestën? Unë kam thënë dhe vazhdoj ta them. Mua nuk më ndalon askush dot të komunikoj me kryetarin e partisë time. Dhe sigurisht që jam në kontakt vazhdueshëm. Kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha dhe për sa kohë demokratët kanë votuar dhe kanë zgjedhur Sali Berishën, unë dhe çdo kush tjetër do të jemi bashkë me të në krah të tij për të kryer misionin që ati i ka ngarkuar demokratët dhe ne gjithashtu. E qërë, zëtë nuk ka shumë faleminderit që ishit me ne. Faleminderit ju. Dhe më lejonit ju bëj një thirrje edhe një herë qytetarëve të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë, ditën e martë, në ditën e martë, pra sot një javë, në ora 17:30, të vërshojmë të gjithë në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të rikthyer lirin, për të rikthyer demokracinë, për gjithë ata fermerë të cilët sot janë në thundrën e pushtetit, për gjithë ata të rinjë dhe të reja që kanë humbur dhe kanë vrarë shpresën, për gjithë ata pensionistë që sot mbjetojnë në kushte skëterrë në këtë vend, për të gjithë ata të papunë që kërkojnë një të ardhmë më të mirë, për gjithë ata fëmijë që kërkojnë një Shqipëri më të sigurt, për çdo shqiptar që kërkon një Shqipëri më të prosperuar. Ditën e martë në ora 17:30 të gjithë të vëshojmë drejt sheshit dhe bulevardit Dëshmorët e Kombit. E qërë, të lëndërit, Zotin Noka.